Do doja një opinion të parë të treve sa i takon deklaratës sotshme të Yuri Kim, e cila ashtu që ka vendosur edhe regjia në thonjza shtyn largimin e saj pas atij njoftimi që bëri Ministria e Punëve të Jashtme, që tha ka nisur procedurat për largimin ambasadores. Po. Beqiri, pastaj ndoka dhe burimi. Në fakt unë nuk e kuptova dot se shpati domethënë Ministria e Jashtme e Shqipërisë që u fut në këtë loj, edhe sepse u muar me këtë çështje. Nuk është një çështje e Shqipërisë, se sa do rrinë një ambasador, a kush duhet një ambasador i një vendi apo i një vendi tjetër, këtu në këtë, aq më shumë kur bëhet fjalë për ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Është një problem i Departamentit Amerikan të Shtetit dhe e quaj pa sens, domethënë gjithë këtë zulumahit panevojshme që u krijua, edhe vlerësoj që fakti që ajo thot sot që do tjetë edhe mbi mandatin, nuk është mendimi i saj, është mendimi i Departamentit Amerikan të Shtetit dhe unë e konsideroj të mjekën një qëndrim, domethënë. Thua është pritur dhe ka pasur një do vite këtij. Ndoka, thua është pritur dhe ka pasur një far reagimi përgjigjeje që jep vetë Departamenti Amerikan i Shtetit qeverisë që del me atë lloj njoftimi, se nuk besoj që e ka bërë Ministria e Jashtme vet. Është një vendim qeveritar. Po e qartë është derisa se ajo ministra nuk vepron pa kryeministrin, po pra. Kur them që Ministria e Jashtme kam parasysh edhe kryeministri, edhe kryeministri, domethënë nuk është sipas vlerësimit tim, nuk është në pozitat e duhura që merret me një çështje të tillë që nuk i takon. Kuptoj. Edhe në rast se domethënë nuk e di seriozitetin e kësaj pune, por ka dhe edhe disa e kanë quajtur lapsus, disa e kanë quajtur nxitim. Ka dhe disa prapa skena, prapa thënie pastaj që vën pikë pyetje mbi kryeministrin pse e bën. Në rast se e ka bërë ose ndryshe të sqarohet pse e ka bërë një gjë tjetër.